shkuesit e televizionit të DTV-s. Po, mi apropami e tregon që jemi në një ordinancë dentare. E sot ne kemi ardhur tek Duadent për të folur për mungesën e dhëmbëve në kavitetin oral. Unë s'pju zbuloj më shumë sepse neve po na pret doktori Shrina e ju ndjekeni materialin në vazhdim. Përshëndetje doktore Shrina dhe faleminderit që na keni prit në ordinancën e juaj në Duadent. Faleminderit që keni ardhur. Përshëndetje juve, përshëndetje të gjithëve që po na dëgjojnë dhe po na shohin. Ne ju kemi treguar shikues se para brakesh që kemi me diskutu për mungesën e dhëmbëve në kavitetin oral, po fillimisht po filloj me të pyetë cilët janë shkaktarët e humbjes ose mungesës së dhëmbëve. Okej, shkaktarët e humbjes ose mungesës së dhëmbëve mund të ndahen në dy grupe të mëdha. Së pari janë probleme sistemike, smundje sistemike trupit e pastaj janë edhe probleme në kavitetin oral. Pri smundjeve sistemike kemi mas pari që mundet me ndiku është edhe mosha, edhe pse nuk është smundje, po me mosh njerëzit fillojnë edhe i humbin dhëmbët, pastaj janë smundjet si që janë për shambull lëndimet edhe traumat, smundjet autoimune, stili i jetës, pastaj kontrolat jo të regullat e mjekte dhe të stomatologët, probleme tjera shëndetësore, pri problemeve lokale, mas pari është higjiena e dopt, mundën me qenë edhe problemi dhe i lindur, agjeneza e dhëmve, ndë njëherë personi lindë dhe me munges të dhëmve, si të qumshtit, ashtu edhe të përhershëm, mundën me qenë edhe shtresimi i plaku dental, smundjet e gingivave dhe të kockave, të më tha nuk janë vetëm problemet me dhëmpë dhe problemet me indin mbështet të dhëmbit, të cilat mundën me shkaktu mungesën ose humbjen e dhëmbëve. Cilat janë problemet që shkaktohen si pasoj e dhëmbëve të humbër? Po, një person me dhëmbë të humbu nuk ka vetëm probleme lokale, ka edhe probleme sociale, ka edhe probleme psikologjike. Prej problemeve lokale është përtypja jo e mjaftueshme ushqimit, tretja jo e mjaftueshme ushqimit, pastaj problemet në të folur, kur një person ka probleme në të folur, ka probleme edhe me socializim me njerëzit, problemet me socializim andaj shkaktojnë edhe komplekse, edhe tërheqjen vetvete, shkaktojnë edhe probleme psikologjike të njerëzve. Kështu që humbja e dhëmbëve nuk është vetëm një problem me përtyp, ose me fol, ose me u dok bukur, humbja e dhëmbëve shkaktojnë edhe probleme tjera që disa njerëzve dhe i kanë edhe me socializim edhe me njerëzit tjerë, jo vetëm me vetveten. Cilat janë disa metoda që na ndihmojnë për zëvendësimin e dhëmbëve të humbur? Është shumë e rëndësishme zëvendësimi i dhëmbëve të humbur. Herdo kur një person qysh do që i ka dhëmbët, të njëtën ka me u marrë me dhëmbët e vetë, të njëtën ka me hangër, të njëtën ka me folë, ka me pas kontakte edhe me njerëzit e tjerë. Është mirë që njerëzit, edhe nëse kanë mri deri te stadi i humbjes dhëmbëve, prapse prap me i zavendësu atë dhëmbë në formën se tjetrën. Ka metoda të ndryshme, janë tri metoda kryesore që përdoren. Një është me proteza, janë ato protezat klasike që janë përdorur qysh më herët, që vendosën dhëmbët, janë të bukura, dukën bukur, dikush edhe i ka problemi vendos, po dukën shumë mirë, edhe i kryjnë funksionin, edhe njeri mundët edhe më mësu me folë me to, edhe me i majtë, edhe mos me i vra. Janë këto proteza që heken edhe që ngjiten. Metoda tjetër është me ura protetikore, urat, kur ka mjaftueshëm shtylla dhëmbëve, është mirë, banë me bo, edhe ura, me i lidhë dhëmbët, me zavendësu dhëmbët që po i mungojnë, atëherë njeri mundët edhe me udhëk mirë, edhe me hangër, edhe me folë, edhe i krynë gjitha funksionet si me i pas krejt dhëmbët e vetë, edhe i ka të mirat edhe të qijat e veta se cila, për shembol, me ura nuk vinë shumë vizitat e stomatologu, 2-3 vizita, varsisht prej rastit edhe mbushën ato hapsirat pa dhëmbë, edhe kryet shpejt. Pastaj, ka dhe të qijat e veta që të dikush do të me i gry dhëmbët e shnosh, kur gry dhëmbët të shnosh, dikush ka qef, dikush s'ka qef, edhe është edhe metoda tjetër që kush nuk don me i prek dhëmbët e vet, ose në disa raste është e pashmangshme, vendosja implanteve, implantet janë një zgjedhje shumë e mirë, tash kanë avancu, po zgjasin deri 10, deri 15 vite implantet, nuk preken edhe nuk dëmtojnë dhëmbët e vet, edhe është një zgjidhje shumë e mirë dhe shumë
pa efekte anësore. Vetëmja që është pak si emet, është që du të me prit 3 ose 6 mujtë për me u vendosë dhëndë. Ka dhe metoda që bohën edhe me një hershme, po jo në gjitha rastet. Kur jemi tek mungesa e dhëmbëve, a ka ndonjë lidhje midis mungesës së dhëmbëve dhe sëmundjeve tjera të cilat mund të shkaktohen? Po, e përmenda edhe më herët, mundet me qenë edhe sëmundjet autoimune, ndonjëherë mundet me qenë edhe agjenezë e dhëmbëve ku njeriu personi edhe lind pa disa dhëmbë ose pa të gjithë dhëmbët, mundet me qenë edhe si pasojë sindromeve të ndryshme, mundet me qenë edhe si pasojë qarjeve të qiellzës të persona që lindin me qarje të qiellzës, problemet hormonale, ndonjëherë edhe mungesa vitaminave, për shembull vitamina D, për mungesë për një kohë të gjatë mundet me shkaktu edhe rezorbim kockor, kështu që po, ka lidhje. Edhe kisha dashur me cekë që sipas OBSH-s, një njeri i shëndosh nuk është vetëm një njeri që nuk ka smundje. Një njeri i shëndosh është një person që nuk ka edhe smundje psiqike edhe sociale. Kështu që gjitha këto krejt ndikojnë edhe në dhëmbë. A ka ndonjë mënyrë për me parandalu humbjen e dhëmbëve kështu? Ka metoda për me parandalu humbjen e dhëmbëve. Metoda e parë është higjiena orale edhe vedisimi i popullatës edhe të na dhe jashtë edhe gjithkonë prej fëmiris më marë mirë me higjienën orale. Është një porositja u kështë e japë krejtë shikusve cilët janë të napoa që kanë probleme me humbjen e dhëmbëve? Mas pari, kisha dasht me bo një vedisim që është normale me humbë dhëmbët, gjithkush ka probleme me dhëmbë edhe na stomatolog edhe që të njerin botë, karjesi është një prej smundjive numër një në botë. Çdo njeri ka karies, çdo njeri ka dhëmë prishme, çdo njeri mundet me pas probleme me gingiva. Problemi më i madh është që dikujt i vjen marrë, me ndrejsh dhëmë, jo se më kam prish, i kam keq. Nuk duhet më ardhë për kujt marrë, krejt i kemi dhëmë të ndrejsh, kit i kena, a i kena drejtu, a i kena regullu, krejt i shka e mi marrë të njetër me dhëmë tonë. Gjithsesi duhet sa ma shpejt edhe sa ma shpesh me bo vizitat e stomatologu që mës me lanë stadin terminal dhëmve ku duhet më bo edhe nxjerrja pashmangshme e dhëmve. Doktor Jeshina, faleminderit shumë për këtë interviste dhe po besoj që kemi ndoj informacione shumë të dobishme për shikuesi tonë. Faleminderit shumë, faleminderit edhe për juve, ishte knatësi. Gjithashtu dhe përfaqësuese e Nuvolës. Këtu janë maskerinat të cilat e thjeshtojnë punën tuaj. Nuvola është një trajtim i përbërë nga një seri maskerinash transparente, që kur aplikohen duke respektuar një sekuencë të programuar, ato realizojnë zgjedhjen e problemeve ortodontike me natyrë funksionale dhe estetike dhe në raste të grumbullimeve të thjeshta të moderuara dhe të rënda. Materialet risi me metodikat e simulimit me precizon maksimal me të cilat realizohen garantojnë efikasitetin, besueshmërinë dhe sigurinë. Të fillosh një trajtim në Uvola është e thjeshtë. Mjafton të dërgoni masat e pacientit tuaj në PVC ose digitale së bashku me përshkrimin tuaj. Për më tepër, fal në Uvola ju keni mundësinë e diskutimit të planit të trajtimit në çdo detaj. Përmes kontaktit të drejtë për drejtë me bashkëpunëtorët tonë, klinik dhe teknik të cilët janë të specializuar në ortodonci.